odojna, odojna, odojna. Të lutem më thënë, ka për punë të mirë. Shiko, ti ke bërë shumë punë të mirë, po, unë këtë që e bëmë shumë nuk e kuptoj. Se si bëhet ajo? Atëre, shiko, këto janë të tua, të, këto mbaj vërve për arti. Duke që janë të mija, se ka gjitha me brima. Shiko, nuk jam eksperte, po të pakre me sa kam parë edhe mamin, apo gjyshen time, për shumë. Ja, ta bëjmë që s'kam qenë fare e vëmendshme. Atëre. E bëjmë një herë topin kështu. Ta provoj edhe unë me tjetër. Po, bëhet ti ndërkohë me mua. Bëhet një herë top kështu. Okej. Punohet me duar. Si plastelina që luanin kurse vegjël. Po, si plastelina, të kujtohet. Unë luaj akoma se kam dy kolopuça. Unë luaj çdo mazdite me plastelinë. Si është jeta tipike e një mamaje? Do me thënë, a ke kohë ti për shumë të ulesh para televizorit, që është një serial që ti pëlqen, apo pe pa tipik që jeta tipike e një mamaje dhe një mamaje që është në punë, një mamaje që është 24 orë mama, është sfiduse. Tani, kjo bëhet pak me pecë kështu dojna. A, bëhet kështu pa. Bëhet pak si kështu të... Qoftë të... Ato ndarje tipike, aha? Dhe që mos në gjisi pasaj dhe fillojmë. Duket eksperienca, duket eksperienca. Nuk është e kam bërë me thënë drejtën byrek, por deri te hapja e brumit apo e pedve që kam pas qep nga mami, thonë kam nga koça mamin, edhe mi gatuan këto lakrorët edhe këto byreqet. Okej. Okay. Por kjo mirë që u hap ka po dhe shko ka prap në vend. Tani, cili është ushqimi i preferuar i Ermalit? Kote funde sallata. Sallata dhe lëmë të kulinarje. Po, se... Lëmë ti! Do të në maksimumit do bësh një sallat, do mi kësosh një sallat. Po, ka punë edhe sallata, se ajo është një sallat me të gjitha gjërat brënda. Okay. Mund të ketë të pulën, salmonin, mishin, farat, ndryshme, që do legjeje. Shiko, ndërkohë që unë shoh kontrolloj saçin, ti ke kohë ti bësh të gjitha. Po, do mundohem ta hapë dhe ti bëj gati. Super, më pëlqen shumë kjo puna në skuadër. Mësove në një gjë, moj. Asë gjë. Shiko, dojna. Dhe i përsëris në shpi, ami. O, dojna, se duhet përgatitesh. Ka punë familja. A, të lutë. Kendo një plan. Beba, të li njështë me biberon, ja. Nuk do na duhet bërek e këto gjyra. Po, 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 ne i krepa, ne i gjë duhet, pasen nga viti dytë. I ka, i ka se unë të mua beti.